Dhe, hello njerëz, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-s. Shpresoj që ju ka mirë. Ky është edhe një video nga onë ku ne vetëm ri edhe foli. Nuk jam e sigurt kësi heri a kam diçka, a kam me fol shumë, a pak. Se në fakt nuk e di, une kur nuk planifikoj se çka kam e fol, vetëm thjesht vetëm vinë fjalët njëna mas tjetrës. Edhe t'ja nisi njëherë ta këshyre se ku po arriti, ku po e kry këtë fjallë, këtë histori, këtë story, që ashtë të diçka. Qka kemi me folë sot është tema për hundë. Me që pak. është tema për hundë. Se une, jo një milion, për cëli numër vjenë mas një milionit, qa që mesazha kam. Në Instagram edhe nuk kam ko që do kujna mi a këthi mesajin me thane që ka që kushton, që kjo që kushton, që të gjindet, bla bla bla. Kështu që, për që ata, e di që është pak herët, ama për që ata vendosa me bo këtë video. Qëka i përket hundës, unë nuk e kam ide nësë ku mja nisë, se okej. Muj me thonë vetëm që une hunden kom pas qef me bon prej se nështi i kom pas 16 vjetë. Kjo ide nuk ka arë sot, nuk ka arë djetë, do me thonë është që disa vite, se shuqyr për zotit une pas qyre të shpia, të në shpe kam, edhe e shohë vetëm se qëfar defekti kam, edhe me doshtë ndryqin, me doshtë nuk e ndryqin, gjo normale, edhe kretë në varët prej me je. Kështu që, mëkej, Pellom tash onë është, sa njerës më kanë thonë që i kam, e kam hunden e keqe, sa kanë të mirë, bla bla bla, ato s'po du me i komentu, se njerës që nuk unë supportoj, nuk do asë mi përmend, asë mi arrit menden. Kështë që, moj mja nisë vetëm prej momentit, kur kam shku me bo terminin për hundë. Në fakt, njëherë jam konë të... Jam kënë të linda, dhe me thënë të facial amë, kom shku me bo buzë, edhe aty u kënë fatlumja, cilën e përshëndes shumë, edhe më ka thënë buzët ekstrem bukur janë të dukë vetëm hundë e ndreqe. Unë e thashobe, kam e ndreqë hundën, vetëm di që shpelosi mas dore, hej, aja tha, hej, po burë jem për nën me hundën, pëse se kështë e bo? Se unë e diqyshë edhe pri... Pritojshë edhe më marrë me ta, se e di që është një obligim shumë i madhë, edhe duhet edhe ko me pas, edhe ko të lirë, edhe dikon që vjen masteje, edhe t'i krynë punët, edhe të runë, edhe kështu që, diqyshë edhe ma shumë jam tutë, edhe kom pritu, diqyshë ma shumë e kom lënë anash këtë punë, edhe thejshë hajtë se bëhet, hajtë se bëhet. Edhe unë i thash, okej, thash edhe ma mirë, bëjshë amend, okej, tash e kam njërën, tash e kam mjekin, vetëm e jem jash me vendohë se kur jem e gatshme. Edhe tani, aja unë, qatë të përqatë të sa jemi koni, kemi ndru Instagramat edhe sa kom shku në shpe, shumë shpejt më ka shenu, më ka thonë, e që Instagrami i burit tem, shenoj, këqyrë qyshe tek, bla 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 bla. Edhe hajtu ne i kom shenu, edhe tash mjeki ma ka caktu një dot, me shku mu konsultu, normal, edhe tani, kur kam shku të mjeki, më ka pyt njëherë, gjëna por që më ka pyt është, a ki probleme frimarje? Ne thosh, jo, nuk kam, edhe ne se ma ka kontrolu hundën, a ne këni, më pët ke që fare për dënë, bla bla bla, ne thosha, o me mujt hek e krejt, se sot o vytë, vetëm shkurton ma, bën ma sa ma të vogël, njëherë për njëherë që aty fotën nuk i, kurfar fotën nuk i kom të regu, vetëm i kom thonë që ta përdu me hek edhe që tonë se une nuk i kom pas, anash aqë problem, sa kom pas të problem që qëto për para, se të qysho dhe buzën ma mblajke. Edhe, tani ma ka, në fakt, a i ka mujt fill me ma bo hundën operacion në qatë jav, a mu unë s'kom mujt se i kom pas dë obligime shumë, edhe qatë herë sa u pata mërtu, i kom pas dë obligime edhe shkuva në Bosnjë mita që atje tri jave, edhe diri sa u këthejva, bla bla bla, kështu që kua ka lojke edhe... Në fund ma ka lën datën me 27 tetor, a mo paramendoni edhe qatë herë s'kom mujt me shku, sa më ka ordinati nuk e kene i din, Kështu që unë ju kom lajmë mjekit me ko që
nuk mund me qatë dot edhe tani ma ka ndru me dot në 17:00 o, vetëm e ljo qatë zosin sa ma shpit me orë qaja dot me kryqet pun me e jo që une kom pas kompleks po thish kom pas që e vetër me po me hunden e ri, me hunden e vogël që, qaq tanir muj me thonë ok, qka ka ndodh, prej datës, prej se e kom lanë datën 17, së është me rëndësi, amo, kur ka më ardhë me, nëse unë me 16, jo, në fakt me 15 në kom shku në Prishtinë, pa lidhje jemi silë që është unë me burën, dhe shumë pa lidhje dhe i pa ta bëmë mullëzët të linda, nuk jam pishman heq edhe shu qërë që i kam bo më ullëzat. Qëmimi është 140 euro, për ma shumë më vrejtë është 200... Jo, a 140? A 204? Nuk e di, amo për më vrejtë ma shumë ullëzat, ma shumë botox me qitë, kushton ma shumë 200 e diçka euro, amo që shtu që i kam une kushton 140. Edhe tani, të njësit, unë shumë nervoz, jëmë konë edhe një natë për para, nuk është më pytje që jëmë konë nervoz që jëmë tut ose diçka, ama kur ta më bëjsh amen, hej, ka me hinë në përim, edhe e disa njerës të hinë në përim pizorit, unë jam të hi me qef, edhe në print e mi nuk e kanë ditë vetëm print e burit tem, burit jam u konë me mutë në kohë, normal, edhe i ka jërëm shkë ki mendja, print e mi nuk e din, a më më jemi bo me dit mbet. Para menoni në qasi momente, në qatë situash, qka ko menu, do me thonë, lidhje pa lidhje. Me qatë stres, dyqysh, ma shumë e kom pasë edhe stres, e më pengoj ki gjdo kush, një fjallë me ma thonë dikush, më pengoj ki normal, si njëri nervoz, si njëri me stres, dyqysh. Nuk janë, nuk është që jam tut, a më dyqysh, vetëm, se shumë bëdalitës jam, vetëm u më interesej ki qaja pjesë që kur të me japin anestezionin, që ka ndodhë dhe i risat qona. Vetëm qaja pjesë më ka interesu. Tani, unë e më kanë me një shoqe tjetër, që atë, edhe ajo, ata e kanë marrë për para me i ndurë, edhe tani, unë rohë halome pri 3 orë unë e kom pritë ata dhe i risat ka dalë për i operimit. O, unë e Dojsham e dik, veqëm interesaj ke kur për delja ja, ta shumë une një harata, ta një une hi. Dhe kur e prunë në advojzen, ta një, aja dyqyshë shumë zorë u që prej gjumit, se ata fillet i athera në emër një thanë qua, aden, aja doj ke mu qua, smoj kje, o, zot, shka ka hik. Une veqë këqyshë ata, apete shumë atë... Si përda, qka, e lëshurë mos me po, a më unë e kështu me njësi, e zgatë që me këqyri se qka po bëna jo. Kështu që ka ora 4, burë jam që aty u konë me më ofësu në këqyri, shas burë në temë prej nervozëve, që i thoi shatë dilja, shë së përdu me konë me kërkon, aja petë sa petë nuk unë gojke. Edhe tani, o morën ata me shku në përim, unë e kom lënë telefonin, që aty në thomë ku jëmë konë me tjertë, edhe vetëm e di që kur kam hinë sol, para se kom hinë sol, e kom knu kongën e tajnës, kongare me lidrën, haloa, nuk e dy që shko emrin, unë e kom knu që atë kongë diri sa jëmë shtrinja atë, edhe tani erdhë mjeki jemë, blerandi, edhe janë nisi hundën të ma prejkë, edhe unë veç shtriti jëmë konë, e këtu në kom posë kanilën, edhe shtriti jëmë konë, edhe tani një mjek tjetër, Viki edhe e ka ardhe dhe e ka shti infuzionin ta, një infuzion, edhe më prek i dorën. E mu shumë ka dhe im dora, unë i thesha, aj mu mësë më prek, aj mua vetë më prek, edhe unë shtrit të aty se blerandi kënina punojki me hunën teme, dhe me thënë, më prek, më qojki, nuk e di asë unë e që ka bëjki, unë e kështu, aj mu, unë e që va kryet, edhe i thash, aj mu se po më dhem, edhe kur jam shtri, ma, sen nuk e di, nuk e kam i di. Pardon, nuk e kam i din se qka ka ndohë mo. Vetëm kërë kom po vetë në dhomë, të full me burin tem. That's it. Qaja pjesë si mos me pas e egzistu hiq. Edhe tani, e di që mjekim ka thonë, kërë ke dalë prej operimit, kërë të kemi qu prej gjumit, ja ke njësa pet me kënu kongën e tajnës.
nuk e di, nga garantu 100% që kur s'ka pas që se rasti si on që jam kon. Edhe kum knu do me thonë, prej operimit kum dojlë, kum knu. I kum full do budalakinja e nuk e di kum boha i gore me njerës që edhe i thëjshë a njerës dhe kam e të ndimu me të arrit profilin e nuk e kam i din se kuj qka i kum garantu edhe e di që prej burit kum lyp me hangër shpageta, fli edhe dhe qka kum lyp për jatina. O i thëjshë a ube buk për du, buk për du, jo që jam kon unë ta më ku ma dit truni që aty për që aty paramenoni, unë në shtot kum dojnë prej operimit veç në ora 9, ja kum nis pak me orë në veti, që kam i mos kom folve që di këta tjera që kanë kish me mu, me bo me dit jo se që ka kom folun, edhe në qatë moment, ja kom lyp telefonin burë tem, edhe fat lumja që aty për momentin më shkrujt e tha e, që ka bona e mirë, unë nuk e disha se që ka jam të u shkrujt, më bo me po, nashtë ja më lojnë që të qatë pjesën e vogël, ku kom shkrujt fali dhe kështë më zhë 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 kom dit, edhe rinës, dhe me thonë, ajo që pënon të Linda, ku i bëjmë në boost, edhe asojna qka si kom shkru, edhe foto i kom qu, edhe video, o, edhe në snap i kom qu njerëzve, foto, sa pa ta bohëm dhe në operacion, e di që si jam normal, a më besoni, qatë pjesë nuk mund të ne ju me kontrolu, është diçka që nuk e di drogën, kurse kam provu, a më jam e sigur që gjashtu diçka është, gjashtu ndjenjë është edhe droga. Edhe tani ka ora 9 pak ja kom nis me orë në veti. Edhe dyqysh të orë në veti më mshelqen syt. Të orë në veti më mshelqen syt. E burri nuk kom like mi mshelq syt se nuk e di çashtu i kanë thënë mjekët. Edhe tani çashtu kom ujt pak mu kontrollu. Edhe tani paramenone në qatë unë jam kohë në perim, burri jam e ka thirë momentem i të regu që unë kom hi në perim. Kur ma ka thonë që të gjo, jim kon të mytë. Jim kon të mytë, mytë, mytë. Se unë i njo shumë mirë të prënë të mi e vaj në qatë moment atë në fakt, vetë mami të mi ka të regu se babi të mska gozu. Me pas të regu babi të mi e kisha mytë. Definitivisht. Babi e më halasë din. Amo nuk ka nevoj as me ditë se unë e babin të mi e njo shumë mirë. Ajo është kancer në horoskopën shumë i ndeshëm, kështë që ma mirë do gjona është mos mi ditë, mirë u i priprindve. Edhe tani, do isha me shku në banjë, kur janisa, kur e vrejta vitën që jam të dosh me shku në banjë, që aty ja kom njës pak më këfil, dhe nuk kom mujtë mu që se me nëjshin që ose mbjen muni, ose kam i vjedh, ose nuk e di se në fakt operim u kanë pytje, unë e qatë ditë s'pa ta hangër kur gjo, në fakt vetëm supë me nxë se nuk u dzoni me hangër buk para operimit se i vjedhni, 4-5 orë më duket për para operimit nuk u dzoni me hangër buk, edhe tani, po, do isha me shku në banjë, e nuk mojsha, nuk um lishin mu qu, se edhe kum pas infuzionin dorë, edhe po by the way, dy injekciona mi kanë thonë këto, që ato hiq nuk i kom ni, qa që jam kanë hiq nuk i kom ni, në fakt unë zakonisht edhe injekcionat nuk i ni, as nuk i, jam shumë një e fort, definitivisht. Edhe tani, qa dish të halon me thonë? Po, edhe unë dhe isha me shku në banjo, mjekët nuk kom lishin, edhe burë janë, tani erdhe në më thonë, apo don Pelena, se ti nuk guxon më qu. Tash jo kur, nuk ka shans, no way, atëm qka dhe me thonë no way, jo. I thash për sa orë më i më qu, tha për 3-4, së është thash problem, presë, unë e vetëm jo, Pelena. Na, shu që gjë, këmë thonë jo, nuk kisha mujtë vetën me paramenu. Edhe tani, paramenoni, kom prej deri ora 1 më rëmje, natën përmenoj, ose në mëngjes që shdojni, edhe që atëherë jëmë që ka dalë me, shumë kam pas, që shdojni be, mu kanë marë mend, se nuk më isha vetë me nejtë, ja 2 ditë që ashtoja kom pas, edhe tani, më ka që burin banjo, edhe jëmë këthë ju, okej, okay, jëmë shliru, edhe tani kemi fjetë në gjëmë, nuk e di asë unë që ishë kom fjetë, do kemi fjetë në shpinë, unë e kur në kom fjetë në shpinë gjithë anash,
Ellen Park, e qatë pjesë halua kam ma të zoshme, amo ju të regoj ma vonë se qyshe tek është edhe pse është ma mirë me fjetë në shpinë se unësh. Edhe tani, nisit, okej, okay, mëngjesi ka orë dhe bla bla bla, kemi hunger buka dhe kemi morë nështë edhe dy infuzionën duket. Edhe tani ka orë, mi ka dhonë triple hopa, njona një në konë për dhimë, tjetër në konë për lukë dhe tjetër në konë për infekcion. Edhe i kam pas pret 5 injekciona që i kam marrë çdo ditë. Mas buke, injekcionat një në konë antibiotika, që shë dion, sa kon kuptuon. Edhe mas 5 dite, kom shku, në fakt, mami është po folje mas 5 dite, po thamë, mami e pjanisi me folje sa kom pas zorë me tampona. Të nesit kam shku në shpe, okej, okay. Të nesit jam këthy në shpe, edhe kom pas okej, okay. Kur gjo do me thonë, edhe tani, ja kom nisë, qëto ja ulloj gjithë dit foto që kom ba, sa jam kone ajtëne, qysh jam kone, une në fakt edhe nuk jam kone që ajtëne, qëfar rast e ka, qëfar njerës ka, edhe une jam kone diqka minimal, kur gjo heq gati. Edhe tani, 2-3 ditë në fillim e kom pas okej. Okay. Treta ditë, katërta, treta e katërta dhe pesta e kom pas katastrofë, se diqysh edhe u mërzita mo, së në rrisha, unë jam su një një që e kam jetën shumë aktiv, nuk më i betë me nëjë që të një të në ditën në telefon, edhe me hangrë ose me fjetë, kështu që ju shumë, shumë pa ta mërzit, diska së më jebë ke kërkon asë me dollë, asë me shku, në fakt unë edhe kom dollë, ama dyqysh ma shumë me zërë burë, që kam ka shti me dollë, se sa për mu nuk isha dollë heq. Edhe tani, qysh me thonë, kom marë frim, okej, 2-3 ditë, është në fillim. Edhe kom flitë okej, okay, amo mas 3 ditë, 4-5, shumë zore kom pas, se tamponat jenë zonë shumë e gjak edhe me drejkëca gjakut, dhe tani shumë zore edhe kom flitë, dyqysh kom flitë si me pauza, bashkë dyqysh kom pas pak ma zore, edhe kur hajsha buk, së në mërë shafrim prej hunës, kështë që muzike frim ato hunger buk. Pak është zore, amo besoni, ja vlejnë, si që po shijet. Une nuk jam një që jam drama njëri, kështu që kërë gjonat më mi doru, edhe kërë gjonë nuk më do këtë wow, vetëm thjesht pak u mërzita se jam një njërës që jam shumë aktiv, nuk kam që vetëm e najtë në shpi, edhe me dhënë dikush bok, kështu që vetëm që aja dhe qysh pak më kam bëllë, më kam ndryshu, amo, masi që i kom hjek tamponat, nuk jem nëllë as kont, tonën një më kanë, tonën do këtë, nuk e di qëfar do të pibjerë, jeste dyjtën ashti, nuk e di, i kam hjek tamponat, o qëfar lirimi, kur ti hjek një tamponat, nuk e kene idin, është një farë, e një një farë amo, edhe i një shumë i ratjera, shumë, kësër më një gjdoj i rekom një, e një shë i rënë teme, edhe full e lo në jëmë kënë edhe e një shë i rënë teme, ku pëdo një me qumë, ma një. Edhe qatë dit, kemi shku në me burin të në banes, edhe tani më tha mjeki, më duhet me ardhë mas 5 dite, për bjerë të premten, me hi e gipsin. Bëjsham me në qka me po unë 5 ditë në Prishtinë, se nuk më rrike në Prishtinë, dhe qka Prishtina më ka gërdit, nashti që jem bë operacion në Prishtinë, nuk e di, amo, dhe qka thjesht, nuk më ka gërdit, më ka gërdit se diqysh e po që qajve nuk është për mu, nuk e di, nuk është për mu thjesht, amo së është me në si Prishtina, po e thira mame një thash, mame thash, qka për me dhe thash, unë të vinë shpe, dhe është rritë atë, deri të premten, deri sa ta hike i gipsin. Thaja, po mërë edhe ma mirë, belje që të tonë, kinë zetë, bla bla bla, bla bla bla. Okej, okay, thash, edhe qatë ditë jemi nisu në me burin të më në Prizren, kemi orë të ma mirë. Edhe ma kur gjë nuk e kumë pozorë, sen mu asë një moment kur gjë nuk unë ka dhimët, heq, nuk e di, nuk e kam i dinë se pse e tek mu ka me u kru, mu ka kru shumë që kjo pjesë që tonë, edhe që kjo në altë, hunda shumë rrallë, edhe tani
edhe këtu ditë me gips shumë të kollajshmi kom pas edhe kam dalë edhe kam hunger edhe kom nejt me gjdo kënd edhe do më thonë shumë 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 kollaj kom pas me gips. Gipsi nuk është kur gjë, vetëm pak tampona që kam kanë mundu mu personalisht. Edhe tani të premten kur kom shku me hi gipsin, dhe me thonë dje, se nëjse nuk për ditë është kur e postoj video, në amo sot është e shtonë. Edhe tani kom hi gipsin. Para se me hi gipsin, vetëm e kom pyt mjekin, ta sha dhem, tha ju, se nuk dhem, tha veç për du me hi gipsin, edhe that's it. Edhe tani penk, kur mi ka hi këto, e kam halo që të një premje. I tha shë ajo edhe më tha ju, tha veç kime një që kam, jam të përnu diska në ty, edhe that's it. Ok, as që ajo pjesë që ma kanë bërë krejtë tragjike, as që ajo pjesë më nuk më ka dhejmë. Une nuk e di, a më me thonë për vite që jam një... Une nuk e di, a më me thonë për vite që jam një shumë i fort, ose thjesht... Nuk... Në është thjesht, sërëzisht, kur gjë nuk dhejmë. Hopa për dhimbje kom pi, ama dhimbje nuk kom pas asin sekund, nuk e di ashtë nështë që i kom pi hopat ose nuk e di, nuk ju garantoj për dhimbje. Unë e di që mu asgjën së nga dhimbje dhe shë që për zotin që kom kalu shumë mirë. Gipsin e kom hjek, ama pak për vri që është hunda që shpe thonë e ojtëne. Që kjo pjesë që të shumë me gjonë për më duket, amo është e hojtëne. Besoj që pak, nështë që e kom hje gipsin, dhe që është u largu prej që ati vendet ku konë, besoj që është për që atë kunë. Këto e kam një premje, dhe me thënë kjo premje është e vetëmja premje prej gjithave, prej krejtë operimit, vetëm këtë premje e kam. Qëto e kam ekstrem dhe butë, nuk gudzoj asë me prej këbili, qëto e kam pak si... Si me anestezian beqë, është të diqka me nëzë që jam ly, lekura po më qohet, që u konë në gips normal, edhe këtë nalt, normal edhe këtë onash, amo nuk është, aja nuk është nëjë problemi malë, se ka shumë probleme matë mdoja, kështu që këto si janë kur gjanë, vetëm kjo të regoj se qka, qysh, qka më ka ndodhë mu. Qmimin e ka 1500 euro, që ato 1500 euro qmim, është, janë krejtë senet të mbulune, dhe me thënë edhe një natë në spitali edhe krejtë kontrola që i kini, dhe me thënë vetëm barnat që a kini mi bli. Barnat janë qëto tri barnat që i kini mi bli, dhe me thënë përdhim për infekcion edhe për lukth. Edhe dy sprej atyre, që ata dy sprej jam kanë kushtu 210 euro, e barna 16 euro, tash logaritë 26 euro, më kanë shku krejt për barna, edhe plus 1500 euro, që është operimi. Kështu që, jo 1500, po unë edhe 10.000 kisha dhënë për me bodi kush mundën që shtonë, nuk jam pishman hyq, ta kryj diqka, pishme nuk jam, me bo hundën e kom bo, ama me hi apet nuk hi. Jo për në eksperiencë të keqë, ama thjesht nuk hi, se shu që për zotit nuk jam për operim. Në ftyrë mo, nuk besoj asgjë që kam e bo, buzë të kuptohen që kam e bo. Dhe kam i bo shumë ma shumë se dheri tash, se diqysh kjo hapsira tash më ka hop, edhe kur ma kanë ngrit pak hunden, ma kanë ngrit edhe buzën, si që po vrejet, edhe buzë kam i bo shumë atë mleja, mollëzat i kam, burë jam shumë po ka qef mi ngrit unë e sytë, amo bashkë jam të mendu, a mi bo, a ju, kështu që nuk e di këqyris, po kam qef mi aprisha ma. Pak më duke të tipërt. Ska i përket operimit më kur jo. Përmendoj për trupin tem. A kam e ndërhyti qka i jo, si dhe mos vesht i jo. Dyqysh edhe kërë këm pas hundën e madhe, edhe vesht më dokshin shumë të mdoj. A më tash hundën vogël edhe vesht më duke në dëvajzil edhe korë, si kësha më. Për më pëlqen. Oshtë pak virdo, a më dheri sa të mësuna vetë me po vitin që shto. Po, e kemi komentu edhe një pjesë të hunës, une me mjekin, që të pjesë që to. Ma kalon, pak do këtë virdo, a më do këtë ma shumë naturalje, se ka mujtë shumë thjesht edhe që to pak me mi bashku, edhe me mi bo tri premje, po.
Amo, shqy që për zote që nuk i ka prik, nuk i kemi komentu me ku, që ka me bo. Ka me nua e vet, edhe ka, më ka thonë, ma mirë thash i lash që shtumë, më duk ma natural, se më duk shumë fake mi bashku, edhe nuk jam hish pishman që e ka bo që të pun që shtumë e kalon, se janë ta më natural për më duket, edhe huna vogël kuku. Kushdo që për më shë me hunë vogël për më platos, zotë njëjtë si mutra ju të shumë ari për dukesh. Edhe shuqiu që e kom hek që të punë, shuqiu që e kom bon, nuk jam pishman edhe kushdo që komendjen me boni se nuk është, nuk është absolutisht kur gjo heq, nuk është, është ma shumë se si buzë kur që koni mi fri, kur gjo heq nuk nini, edhe, by the way, operimin e kom bon të Kavoja Hospital, të Bleran Thoqi ose Aiden Thoqi, punojnë baba me djallin e vet aty, amo Blerandi ma shumë mirët vetëm me hund, baba e vet mirët. Ata i bojnë operim edhe vesht edhe fytin, për gjana tjera nuk e di, amo për hund vesht nuk i bojnë, amo për hund jam e sigur 100%, kështu që... Edhe decit, më duke që ju tregova gjitha informata, shpresoj që ju kom ndihmu bile pak, edhe decit. Qa më me thonë alo. Shihemi me një video tjetër. Mos harroni me bo subscribe, like, edhe... That's it. Love you. Bye.